Përshëndetje nxënës. Ja ku po takohemi përsëri. Unë jam mësuesja Suzana Gjemajli. Së bashku sot do të zhvillojmë një orë mësimore nga lënda gjuhës shqipe. Njësia mësimore është gëzuar festën. Libri gjuha shqipe 5, faqe 141. Jemi gati? I morët librat? Mund të fillojmë? Njësia mësimore nxënës është të gëzuar festën. Ju tashmë jeni të njohur me për cilën fest dhe të mësoni, sepse keni dy orë radhas e keni mësuar për festën e verës. Po njerë të shojmë që është festa. Festa është dita e shënuar që kremtojë qdo vetë. Ngjarje gëzueshme për dika. Festat mund të jenë të ndryshme pra. Mund të jetë kombëtare si që është festa pavarësis apo festa qlirimit. Mund të jenë ndërkombëtare që feston pra në tërë botën, 8 marsi, dita e tokës, dita ujtë e shumë e shumë tjera. Por festat mund të jenë edhe fetare, si që është bajrami, krishtlindjet, pashkët, por ka edhe festat të tjera. Festat mund të jenë familjare, martesa, ditëlindje e tjera. Por kemi edhe festat të trashëguara brez pas brezi, si që është dita e verës. Dita e verës. Ta bëjmë një rikujtim që është dita e verës? Dita e verës simbolizon ardhjën e pranverës dhe festën që mbahet për t'ju gëzuar natyrës së bukur shqiptare dhe bimësisë që merë jetë. Aja kremtohet me 14 mars. Disa nga traditat më të veçanta që janë ndjekur ndër vite nga shqiptarët për këtë festë janë Ballokumja, vendosja verores në kyqin e dorës, ndezja zjarrit, degët e pemëve, vezët me ngjyrë, dreka e verës e tjera. Pra këto janë disa nga traditat që simbolizojnë ditën e verës si festë. Jemi te detyra një në liber, pra mësime është të gëzuar festën. Ja se çfarë shkruan Olsi për ditën e verës. Me sa më kujtohet gjithmonë në ditën e verës në mëngjes, babai im këposte një degë trëndafili dhe na zgjonte ne fëmijët, duke na stërpikur me degën e trëndafilit të lagur me ujë dhe na thoshte erdhi behari. Gjithmonë më ka pëlqyer që dita e verës të fillonte kështu për mua. Ju pëlqeu nxënës? Mua më pëlqeu shumë, besoj që edhe juve shumë interesant, një tradit shumë e bukur. Tani çfarë kemi detyr? Detyr keni të jepni përshtypje tuaja për këtë ceremoni të zhvilluar në familjen e Olsit. Pra si ju duket kjo ceremoni e zhvilluar në familjen e Olsit? Pra, a ju pëlqen? Duhet të shkruani? Pastaj, çfarë ju pëlqen nga kjo ceremoni? Dhe si ju duket kjo ceremoni? Pra duhet të shkruani? A ju pëlqen? Çfarë ju pëlqen? Dhe si ju duket kjo ceremoni? Pra, ashtu si e përshkruan Olsi, ju do të shkruani për të. Detyra 2. Shkruani edhe ju për ndonjën nga festat e zhvilluara në familjen tuaj. Ja disa shembuj, pra një udhëzuesi të shkruani. Me çfarë rasti është organizuar? Kur është organizuar? Kush ka marrë pjesë? Si është zhvilluar? Dhe cilat janë përshtypjet tuaja për festën? Ju me sigurin nxënës organizoni shpesh festa në shtëpi, pra në familje. Do njëherë ato festa janë të vogla, por do njëherë ka edhe më tepër pjesë marrës. Por me siguri, për juve fëmi, mëse shumë të organizohen, qka? Gjera që i dëni ju shumë, që gjdo vetë rriteni, pra është ditëlindja.
Mendoni si do t'a kishit shkruar. Pra do t'i përgjigjeni kërkesave, me qëfarë rasti është organizuar, kur është organizuar, kush ka marrë pjesë, si është zhvilluar dhe cilat janë përshtypjet tuaja për festën. Në menduat? Ja, unë një ndihmes, nxënës, do t'ju ndihmoj pak. Me që ju këtë vetë t'i mbushni 10 vjetë, me siguri familje tuaja duan që t'ju organizojnë, apo ju kam festuar ditëlindjen pak më ndryshe. Ja, si çfarë kam shkruar unë, që mund të bazoni dhe ju, por ju përshkruajni ashtu festën si kur që e keni organizuar. Ja, shembulli. Në familjen tonë organizuam festimin e ditëlindjes sime. Me që këtë vetë mbusha 10 vjetë, edhe organizimi ishte më ndryshe se viteve tjera. Ftuam familjarët e afërm, por edhe shokët e shoqet e klasës. U kënaqëm të gjithë. Këtë festë nuk do të harroj kurrë, sepse festova ashtu si më pëlqeu mua. Ju pëlqeu kjo ndihmë e sanxënës? Pra, ju duhet të shkruani për ndonjë nga festat e zhvilluara në familjen tuaj. Atëherë, nxënës, erdhëm të fundi kësaj ore, erdhëm të detyrat e shtëpisë. Në librin Gjua Shqipe 5, detyra 3 në faqin 143. Shkruani një kartolinë urimi për një ditë feste. Ja, unë këtu i kam dhënë disa shembuj, disa kartolina, por ju mund t'i bëni ashtu si që pëlqen juve. Ju tash me jeni të rritur, me siguri që do të bëni kartolina të bukura. Shkruani urime tuaja dhe ja dërgoni ati kujt ja kini dedikuar. Por, mos haroni së pari ato, ti fotografoni, ti dërgoni mësuese së klasës në mënyrë elektronike, pasta ja dërgoni ati që ja kini dedikuar. Deri në takimin e radhës, miru pafshim.